u plagos rënd, ndëron jetë punoj si dyt i bashkis matë. Ka ndëruar jetë dhe punoj si dyt i bashkis matë që mbeti plagosur në ngjarjen e fshatit Qëlli. Mësohet se Erzen Alia ka ndëruar jetë në spital. Nga sulmi me armë ka mbetur i vdekur në vend, Mentor Hoxha, ndërsa janë plagosur dhe Astrit Hani dhe Hëbushi. Punojësit e bashkisë në matë kishin shkuar për të hapur rrugën në fshat, por janë konfliktuar me autorin e dyshuar, Kujtim Hoxha, i cili ka filluar me automatik ndaj tyre.